Jam këtu në portin e Hamburgut me një delegacion nga Kosova, me ftesë të përfaqësuesit të posaçëm të qeverisë gjermane për Ballkanin, zotin Manuel Sarasin, të cilin e falenderoj për mikpritjen e ngrohtë për këtë vizitë e cila ka të bëjë me vëzhgimin dhe mësimin e këtij skanimi me rreze X që zhvillohet në portin e Hamburgut për kontejnerët, maunët dhe transportuesit e tjerë. Jemi të interesuar që të kemi tregti të sigurt, andaj siguria në Kosovë nënkupton sigurinë e kufive dhe sot në këtë vizit po shohim cilat janë edhe kushtet me të cilat qeveria gjermane do të ishte dakord që të na pajiste edhe neve me një skaner të këtij tillë me rreze X, ashtu që të rritet siguria në kufijtë e Kosovës, sa i përket mallrave që na hynë, edhe gjithashtu të bëhemi pjesë e Evropës sa i përket mbikëqyrjes kufive dhe tregtisë sigurt. E falenderoj edhe një herë zotin Sarasin për këtë mundësi në portin e Hamburgut, ku bëhet kontrolli kulmor i mallrave sa i përket sigurisë.